Vazhdojmë bashkë tutje programin e mëngjesit, duke realizuar edhe bisedën e parë që kemi planifikuar për sot. Ne sot do të ndajmë disa minuta bashkë me këngëtarin e muzikës popullore, e cila dy vite nuk është prezente në skenë me ndonjë projekt muzikor, dhe këto ditë sa po realizoi edhe projektin e saj të fundit Vetë më the të dua. Me neve në studio është Mima Kastrati. Mima, mirë mëngjesit dhe mirë se erdhe në studion tonë. Mirë mëngjesit, mirë vetë, mirë se u qeta, mirë mëngjesit dhe krejt atyre që po na përcjellin. Po atë vështirë më ju rikthy prap pas dy viteve, me që ishte një pauzë për juve që patët, që bët gjatë kësaj periudhe kohore. Me thënë drejtën, nuk ishte as e lehtë, se pas një pauzë dy vjeçare, do me thënë, për shkaqe shëndetësore, une prapë u ktheva me këto pikat popullore, ashtu që shkam fillu para 11 viteve me zotrin Aimin, dhe isha prapë pas kësaj pauzët filloj prapë me muzikën tonë popullore, si gjithmonë, se edhe ashtu veç, ashtu vdek, ka dal gradualisht. Mirë që je rimëkëm prapë edhe e ke marrë vetën për të vazhduar më tej me këngën që e keni pasion edhe që ushtroni tash e sa kohë, edhe po vazhdoni me imbet besnike zhanrit muzikës popullore. Qka për ju shtynë ma tje për që të qëndroni besnike të kjo fush? Po, të pa që gradualisht muzika popullore veç ka fillu me gjeneratat e reja me ra, jemi edhe një grupi vogli këngëtarëve që po mundohemi me mbajt, po shpresoj që mos shuhet asnjëherë. Prap për bashkëpunëtor keni na imkrasniqe, prap. Ok, si u realizu kënga, se e kënaqër me këtë projekt, më tani? Gjithë shka ka arë mënyrë spontane, pas një bisedit shkurt, bashkëshortim me Naimin, vendosëm që me bo këtë këngë, gjithë shka në mënyrë shumë të shpejt, gjithë shka ka jetë super, edhe pse për mu ka qenë pak e vështirë, ndoshta dy vite pak nuk as live as njëherë, as ndarësma, as në publik, as në brami, as kërkon, po mendimin edhe të Naimit edhe të Arlindës prap arrita me incizu, klipi ka qenë perfekt, gjithë shka është incizu në restorantin Naimit, gjithë shka është krypë mrena një ditës, edhe jam e knaqët. Gje e knaqët. Nashta me dukjen të jam jo edhe atë sa duhet, se duhet nashta edhe pak më sharrit, po gjithë shka është okej. Saj përket onës Naimit, ishte gjithë shka okej. Janë disa momente ndo njerë që njeri duhet njët nga brenda mirë, jo si duhet nga jashtë. Po, njëri ke, falim dhe. Kështu që këtë duhet a kemi më të i për parasysh, konsideraj. Në këto momente, onë do të preferoj të dëgjojmë këngën, të shojmë edhe klipin, edhe pas ta i bëjmë edhe 2-3 muhabet të tjera, për pare dhe për planet që i ke për të ardhmen. Ndjekim pra videoklipin që përpromova në kuadrë të emisionit tonë këngëtarja Mima Kastrati. Është një këngë përpunuar, që ndoshta po na vërteton me këtë që do një të mbani gjallë muzikën popullore, duke si edhe këngë pavdekshme, do t'i quaj ato që silën nga këngëtarë të ndryshme në për verzionet të ndryshme. Mi më thoni tash me që jeni mirë, falë zotit, do të vazhdoni edhe më tej, sepse artistët pa e përfundu një projekt, me ndojmë për projektin e ardhshëm, edhe tash festat e vitit ri, besoj se do të silën e diçka të re. Për projektin e ardhshëm, nuk e besoj se do të punoj diçka tash për momentin të re, për arsye se me këtë kong do të ta prezentoj edhe në programet e vitit të re. Mirë po i kam edhe dy kong të pa publikume para dy viteve që i kam këndu, edhe që më kanë bet, do me thonë, pak nume kërkon, ka mundësi edhe ato dy kong në për televizionet tjera, që i prezentoj e këtu nisë nishë vetëm këtë kong të ne kam kranë në prezentoj. I ke kong të realizuar edhe me videoklip, apo vetëm jo, vetëm të incizuara. Oke. Mima, ju jeton në Gjermania, po jo? Po, tashë, një pjesë me madhe jetës në Gjermanisë në Kosovë, tashë 25.